fakt ju do ishit 8 fëmijë, mos ta kishit humbur motrën, cilën nuk e ke takuar? Jo, nuk e kam takuar asnjëherë. Kam qenë shumë, s'kam lindur fare, jo kam qenë e vogël. Nuk kisha në jetë fare, dhe më të ka qenë motra e tretë në mos gaboj, se katërta, nuk e di mirë, se ndrem duket se e katërta nga motrat. Se kishe ndodhë, mund pës? Po, motra, le të themi që nuk është se kishte një sëmundje të përcaktuar, apo dihej dhe pritej që mund të ndodhë ajo gjë, thjesht ndroi jetë në një moment, nuk ndje mirë, siç ka treguar mami, dhe për shumë pak orë, domethënë. Shumë pak. Thjesht nuk ndje mirë dhe ndroi jetë. Jo, sigurisht duhet të ketë lënë prindërve një dhimbje të madhe, cilën besoj kur jeni rritur ju e ka nda edhe me ju. Ka pas të paktën fotografi, ke pas rasin tash? Jo, asnjë foto të motrës. Unë vetëm e di që kishte emrin Marina dhe kaq. Më vjen shumë keq për këtë. Por besoj që do ngjante si ne, se ne jemi të gjithë fëmijë që gjajmë shumë me njëri tjetrin. Besoj. Mami thoshte që ishte shumë fëmijë bukur. Edhe i besoj shumë asaj që thot mami patjetër. Me sytë e kaltra, kështu i keni të gjithë fëmijët e tjerë? Vetëm 2 motra që nuk i kanë kështu, pastaj të gjithë kështu jemi. Të gjithë jeni. Keni ngjarë nga mami. Keni ngjarë nga mami, po nga babi, çka ke marrë? Unë e di që ajo është nda nga jeta kur ti ke qenë fare vogël. Edhe mbas edhe kujtimet me rritjen, sa do mundohesh me i thanë vetës, okej, ndaje një vend këtu dhe ta kujtosh për herë, ti mbash ato memorjet më të bukura, është gati e vështirë, ke qenë 10 vjeçë. Janë shumë pak, Berona, janë shumë pak kujtimet. Ato pak që janë të bukura, por realisht janë pak, edhe po të fillosh ti numërosh me gishtat e dorës, vetëm njëra dorë mund të plotësohet. Kjo pjesë është pak e dhimbshme kur mendon që ti do t'i kujtosh kujtimet që mund të kesh patur me të dhe nuk gjen dot kujtime. Kjo është gjë e dhimbshme. Kam qenë shumë e vogël, por tani jeta ta ka shtyr ai sadopak në atë moshë kur ti ke qenë këtë talentin tënd dhe dëshirën që ti të jesh sot kjo që je. Babi ka qenë shtysa kryesore, e gjithë familja ime me thënë drejtën. Po personi parë që mua më shtynte ose më thoshte që ti bëj këtë gjën sepse ty të rrin kjo dhe ti mund ta bësh. Dhe gjithmonë mua, vllajin, motrën tjetër na vinte diku përpara televizorit edhe ti do këndosh, këta të dy do kërcejnë. Thjesht ishte një intuit që ai e kishte edhe veshi, sepse babi im i binte çiftelis, flautit, fyellit, se gjithmonë i them flautit. Edhe ndoshta kjo